Në momentin kur Organizata Ndërkombëtare e Punës jep alarmin për rritjen e numrit të fëmijëve që punojnë në punë të rrezikshme, autoritetet e Ministrisë së Punës në vendin tonë paraqesin të dhëna që flasin për rënien e këtyre rasteve. Sipas zëvendës ministres Filloreta Kodra, krahasuar me një vit më parë, puna e fëmijëve ka rënë ndjeshëm. Vjen re tendenca në rënje të numrit të fëmijëve që punojnë. Konkretisht, referuar statistikave për vitin 2011, rezulton të jenë të punësuar në total 70 fëmijë. Ndërkohë, shifrat e vitit 2010 rezultojnë të kenë qënë disa herë më të larta në raport me vitin 2011. Për vitin 2010, të punësuar kanë qënë në total 348 fëmijë. Edhepse në vëndin tonë, ekziston një ligj që mbron të drejtat e fëmijëve, zbatimi i tij në terren duket se has vështirësi, pavarësisht e rezultateve pozitive që paraqesin institucionet. Punësimi i fëmijëve është bërë shpeshherë shkak që ata të braktisin shkollat. Vetë sindikata e arsimit deklaron se ky fenomen është vënë re në tre shkolla nëntëvjeçare të ndryshme të vendit. Shkolla në infrashje e Korçës, në cilën nga 359 zonës, mos gabohem, vetëm 14 prej tyre janë bardhë dhe shkolla është vetëm me zonës rom dhe egjiptian. Pra, natyrisht kuptohet që është një shkollë që ka probleme në këtë fushë, ku edhe dy sindikatat e arsimit kanë qenë të angazhuara. Është Levani, në rrethin e Firit, gjithashtu një shkollë me probleme për romët, dhe është një nga shkollat zgjedhura, shkolla e numër 1 e Bathores, e cila ka probleme kryesore frekuentimin e vajzave. Rreth 115 milion fëmijë në botë punojnë në punë të rrezikshme, e për këtë shkak, ILO ka shpallur si prioritet eliminimin e punës në masë të ndjeshme deri në vitin 2016.